Edhe qytetarët korçarë do të kenë tashmë mundësi për marrjen e ndihmës juridike falas. Kjo pasapje së qendrës së shërbimit të ndihmës juridike pashësore, e cila ndodhet pranë drejtorisë së kujdesit social në bashkin Korç. Burime pranë kësaj qendre bëjnë me dije se kjo zyrë do të ofrojë dhënien e informacioneve në lidhje me sistemin ligjor të Republikës së Shqipërisë, akteve normative në fuqi dhe detyrimeve të subjekteve të ligjit dhe metodat e ushtrimit të tyre në procesin gjyqësor dhe atë jashtë gjyqësor. Në këshillimin mbi procedurat e ndërmjetësimit dhe zgjidhjeve alternative të mosmarrëveshjeve, dhënien e ndihmës në hartimin dhe përpilimin e dokumenteve të nevojshme për të vënë në lëvizje administratën shtetërore, përfaqësim përpara organeve administrative, si dhe dhënien e të gjitha formave të tjera të mbështetjes së nevojshme juridike që nuk përbëjnë ndihmë juridike dyqësore, pra përfaqësim në gjykat. Për banorët e Korçës është diçka pozitive ofrimi i këtij shërbimi, ndërsa ka e prej tyre që nuk janë të informuar se çfarë është kjo lloj ndihme. Është me shumë vlerë, me shumë leverdhi për gjithë qytetarët. Keni pasur raste kur ju është dashur të përpiloni një dokument, një kërkesë dhe ju është dashur? Jo, s'kam pasur. Asnjë lloj problemi. Po për pjesën tjetër a është një ndihmë kjo? Ju thash që është me shumë vlerë, me shumë leverdhi e shumë e pranueshme. Është shumë mirë për ata njerëz që s'kanë para dhe që s'mundet, duhet edhe shumë e mirë, po është puna që prit të zgjidhet. Jeni në dieni se çfarë është ndihma juridike fare? Nuk jam në dieni fare. Nuk jam fare në dieni. Edhe nuk e dinje, po nëse kjo është e mirë, mirë është bëhet. Ndihmë juridike falas mund të përfitojnë personat me të ardhura dhe pasuri të pamjaftueshme dhe disa kategori të veçanta, si personat që përfitojnë nga pagesa për aftësinë e kufizuar, personat përfitues të skemave të mbrojtjes sociale e të tjerë.